Tani kur është fund viti, pikisht data e sot me koincidon edhe me ditën e veteranit të ushtrisë shirimtare të Kosovës, e cila i dedikohet njerëzve që patën guximin dhe temrin që në momentet më të vështira atë dheu t'i bën mbrojtës dhe me gjakun e tyre dhe gjymtyrët e tyre duke i lanë në fush betejë, ata bën sakrificën për këtë liri që ne sot të festojmë lirshëm sepse ata ishin dhe betën lajmëtar të lirisë. Kështu tha sot me rastin e kësaj dite, sekretari organizatës e veteranëve të luftës e ushtrisë shirimtare të Kosovës, Dega në Prizren, Isa Berisha. Kjo ditë 30 dhjetori simbolizon sakrificën e por edhe ballafaqimin e por e komandantit legjendar Adim Jashari me forcat policore ushtarake të Serbisë dhe Jugosllavisë. Ne si veteranë të ushtrisë shirimtare të Kosovës në këtë vit nuk kemi para po ndo një organizim për të festuar, apo për të bërë moshë në për të varezët të Landovicës, apo të dëshmurve dhe martirve, pasi që e dim fort mirë që dy krerët e organizatës e veteranëve, zotë ishtë Niku Coti dhe zotë një Nasim Aradina, në gjendën në qykatën speciale në Hagë, ku janë duke u qykuar për padrecit që u kanë bërë popullit tonë gjithmonë me shekuj. Kështu që ne si veteranë jemi thesisht indinjuar me këtë situatë në cilën gjendemi, por kryesisht jemi edhe të indinjuar pasi që krerët e ushtrisë shërimtare të Kosovës njashtu edhe ata veteranë, edhe ata janë veteranë të luftës, po gjykohen padrejtisht në gjyqin e Hagës. Ai duke folur për këtë datë dhe njerë, uroj tha të gjithë veteranët e ushtrisë shërimtare të Kosovës të cilët kanë bërë shumë për lirinë e Kosovës. Ne i bëjmë thirrje piktu gjithë veteranëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, në veçanti komunës Prizrenit, që të jenë krenar për sakrificën dhe mundin që e kanë dhënë gjatë luftës, për gjymtyrët e lënë dhe gjakun e dërdhën për këtë liri dhe besoj dhe shpresoj që vitin e ardhshëm veteranin do ta gjenë më të mirë, duke shpresuar që institucionet qendrore, edhe pse të neglizhuat, janë duke na neglizhuar pjesërisht, jo pjesërisht, por mund të them shumë, pasi që ende nuk ka një zyre të mirë fillë që punon për veteranët të ushtrisë të Kosovës në zyren e qeverisë Republikës Kosovës. Kështu që veteranët të ushtrisë të Kosovës duhet të jeni krenar për luftën, për sakrificën që e keni dhënë gjatë luftës ushtrisë të Kosovës. Kursa i nuk harroj të falenderoj edhe shumë organizata jo qeveritare të cilat gjatë gjithë kohës janë treguar solidare ndaj veteranëve me gjendje të rëndë ekonomike duke i ndihmuar ata e sidomos ka përmendur shoqatën Bereqeti.